Mirëmbrëma miq, mirëmbrëma shikues të nderuar, mirëmbrëma shqiptar, kudo që jeni, mirë se erdhni në sezonin më të ri të Ministrisë së Shëndetit. Unë jam Simon Tanushi, kjo është Flutra Gashi edhe Hasan Murseli pi Ballonce. Ja ban me fol. Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se po takohemi në sezonin e dytë të Ministrisë së Shëretit. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, faleminderit shumë që na keni ndjek ato epizodat e kaluara, inshallah edhe shpresojmë që keni më na ndjek, keni më na dashur, edhe më pëlqy seria tona në vazhdim që përfundojnë zdijas vetë, në barat për Simonit, sa di me shkru. Inshallah, ja nisëm me kom të hajrit. Nisë me gojë të hajrit. Ambasadat, tash e se vjetë kina pa ambasadat? Ha, ndoket nuk të ka. Shumë trajme me esti. Po, të mashme, njërë. Hajtë, su në përgjin Instagram. Ja mëra që shë që të ri jena për masë, s'kini pa? Shka? Ambasada. Jo, ambasadorin e pa. Ambasadorin me vëta shë e Përshëndetje. Aha. Ku pas në harru kejt? Produzeqja. Produzeq. Që shumë keni harru mëra. E fër. Mirë se keni ardhë në sezonin ma 3, edhe urime s'kena re. Faleminderit shumë, mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Atër po him drejt në temë, masi jena në kohë fushate dhe jemi në prag zgjedhjeve. Juve si familje kam ardhë me vizitu një politikan. Pas ka më naknot. Atër si krejt familjet kosovare, edhe ju keni shumë nevoja, edhe keni mu mundu sa ma shumë në nëzirë favore prej këti politikani. Hajti, besh. Mirë po si krejt politikanët e tjerë, kë ka mu mundu sa ma shumë mi u rajt edhe mi u bind juve që mi ajab votën. Si gjithë. Atëherë, tash po filloj me rolet. Hasan, tash ma si sezoni ri, edhe roli ri shkan, normalisht. Gjithë. Ti je një plak, zoti shpis, edhe je një pensioner. Gjima bib. Ti je biba. Atëherë, flutur, ti je gjyla, je reja e Migjes bib, je një vajz e arsimuar, shumë e edukume, mirë po je pa pun. Qa me bo? Kështu i realitetin Kosovë, si krejt shqiptar. Si krejt dyonja, si krejt qytetarë të Kosovës. Ndërsa ti Simon po më vjen shumë keq, po ti je politikani në këtë rast, i cili ki ardhë me kërku votën. Kena më të adhonë, Simon. Faleminderit. Faleminderit, okej. A vazhdojmë? Po. Hajde. Atëre na këthyme i falenderu mbështetësit e emisionit tonë për këtë sezon të re që është ABC Travel edhe West Fly në Gjakovë. Po janë të gjitha në një vend. Krejt shërbimet e mundshme për krejt shqiptarët të diasporës, për krejt shqiptarët e Kosovës, fshet biletat e aeroplanit, ban transport të udhëtarëve nga aeroporti, në shtëpi dhe nga shtëpia në aeroport, terminin ambasadat, në të gjitha ambasadat e Kosovës e na shqiptarët, dhe që na fluk me zerë viza për shkuna për ambasada, për shkuna për shtetet të tjera, është aranjmane turistike në për krejt botën, pushime, luksin në krejt botën dhe sigurime të ndryshme, sigurime shëndetësore, sigurime të automjetët, dhe gjitha llojet e sigurime, është ABC Travel West Fly, në qenë në Gjakovë, të semaforat kryesor, ofër ish postës kryesore. Për me kalu të miliona estetik me qendër në Prishtinë, është qendra më e njohur sa i përket trajtimeve estetike, trajtimet me filler dhe botox. Koktej vitaminash, mezoterapi, rimodelim të hundës pa operacion, mbushje të mollzave, konturim të nofullës, lifting jo kirurgjik, trajtime të avancuara të fytyrës, trajtime me laser dhe shumë pajisje bukurie. Gjithashtu miliona estetik për kujdeset edhe për lëkurën teme me disa tretmanet të maskave të brendit të njohur Kasmara, e cila muni me kontaktu në Instagram miliona_estetik ose në Facebook. Faleminderit miliona estetik. A i një ljodhe janë? Atëherë pra po këthejme, a mu këthuja me shku, se s'pedi? Po shkujna pra te butiku ose rroba qepes, Eliza, e cila gjinet në viti, kjo thot bëjmë qepin e fëstonav, si pas prosis. Ku shko me nreq fistan, Do me thonë, kush dënë me pas pak ma unik fustanin, ma të veçant, mundët mu drejtu të Eliza, butik rroba qepes me Celi në viti. Me numrin telefonit 044 960 413 edhe 044 704 639. Mos harrojna me përmen edhe që me i event të gjitha në një vend, për ju ka drejt, për ju raj heq. Me restoran ditor,
Tash ka startu edhe me restoran ditor. Po, Me gatimet tradicionale. Vetë kesh të kalzu, vetë ju më shkon aty, po të kalzu drejt kom hunger, është që jem. Po bre, më ka shkri, krejt. Pasol mi mush brit. Ndash mu të më shjelë të nabirat, mësë më të marë frim ka pasol me misht, me së gjuk. Misht bordë. Mas sportit më të orë marë, se shkon me hangar bukë në restoran, nuk përgatit gruja të shtëpia, po del hanë bukë në për restoranet të unë. Ja, nuk ka faj. Përveç restoranet ditor që mi evente ku edhe sallën më të mirën, më të bukën në Kosovë, sallën e dasmën, e dasma vetë, për krejt ahenjët familjare, dasma, edhe çdo ahenjë tjetër familjar e keni që me i event të rre Filipianit. Gjallë më së masish, grejem, nuk ka që i zbanë, po mëllimet me mënu. Jo me mënu, Se mos me hazër. po definitivisht qatë që në shishme, gatimet tradicionale që ofran restorani ditor, i që me i event nuk mundi mi rezistu as mi ongër pishmis. Bravo! Alleluia, plum. I bor, ata nona rruga mor. Rruga nona jem, qish më kam bo flëkt si telat strujës, që 4 javë na ka në lujën pa uj, myrat për e testar, jënë të mbo besëm. Nona jem e drisë që hongë të mro, veç që ta i kem para shpirtit. Ku ke birë? Kesh me votu. A janë shërë dhe bile ujtë? A momin vëllau mi, trokullat që aty s'ka. Nona jem na kelve, edhe qysht hadreshi, bashkë kur s'kena uj, i jeb zër ka 5 herë ditët, jetë të shku borki për mdë këtë është, pe që tyne. Po në gjena ja. Ha? Më shumë me bo. Mësë bo marak, mësë po marak që kemë, se pedi, vallaj, ku e ki, jemi jetë pa punë, pa kur gjonë, po, inshallah, mas që në zgjedhe, mas 6 të turit, mësë po bohat mirë. Ku më bo Ti mirë? pe gjoni punë, mu po më rritet pinzia, po hecën për para. Na dyjet ty, atje na dyjet rritet penzia, ku më bo mirë bjerë? Inshallah, veç për para, veç për të mirë fituj, na përparojnë, kësa E vallohen, kanë me na një mu, me na i asish. Po thua, Po ku po thu më bo mirë ti, në Kosova? këto detu na, Mëson gjenem, na dyje, qash këto ka më bo mirë? mama, mësë Po bo, qfar mirë këto ava ilja zëtë të mëtën të na rajti që mune? mësë i hëp shpresat. Qysh me re shpresa vdes e fundi që 22 herë më ka vdek shpresa sa e pomja, sa vërrimi, o to e po kur mirë së tu bo këto. A pasha të modhin zët, veç sëm pëgjoj dikën, me gjithë pëgjoj, po s'po ma mon, e me t'ja thonja 5.000 cupa, tak, Me marr. tak ndër, Po? edhe me t'ja thirë shatje për krasia, ku përshkujnë, o birë, besën e zëtit e ki, edhe ndeksha, Po? kom ja bosti kur ai bekim të miva, dhe naj artisti njëhër, Po. që i theke të gëta ndur. Po. As eshnat nuk du me mi përru që të veç kom i thonë djegmi e shqit një dikën një lëmë të kracisën, vardarat e adreqese, o birë, s'ko këtë sendë, sumis, shkrëm, hi, as shkijet s'kam bo qështë. Mama. Më s'duar trokit, se nuk ka për më duar trokit Nuk këra. mësë di shprejnë, mama, ka dalë, shë në tra numër ju të rritën me shumë këtë Kosovën, këtë me ikë për këtë ujtë, a i normal ju, a i në veti pu dhaulla njëre. Dëri me lonë Kosovën, si këtë në herë, ma që ke mund në dëkatune, dy shkina i poshëm në pararë të prashit kalamëq. Që ashtu të me lonë Kosovën, në rri. Ava hile, Bohet mirë. mira me jënë të... Që kësh po thirë? Ha gjoj, nuk kena shpuz. Ha? Oh, përshëndetje! Si je zotri, a je mirë? Mirë. Si po kalon? Si po lodhesh? Më vjen mirë zoj si je. Yfa! Nam ju a i një mira po lëme, atë familje krejt, vetë, Atë familje mirë, krejt. Zotrin, falë se nuk o prezentova. Unë jam Simoni, jam kandidat nga partia BHM, e kemi ofertën tonë shpi për shpi. Kena për detyrë me dalë me o prezentu plan programin e partisë tonë nga me të njohërat dhe me të mirat në tregull kosovar, e cila do të bëjt shmës dhe nga data 6 tetor do të ashliroj këtë vend. Valloj. Mës ku ka përzira i sanë me spektakl, ne i ma bozve brëse shumë po Ja me të kalë të kërë e posh një herë, më dëkë si kërë, burri selë në skaci.
Jo, nuk ka burë të thellë, so po vaj pa me Hajde unë. Ai ta ju mdë këtë A mund me himre, apo? Në jetë tash veç. Hin. Unë. Bëjrëm, që se tu pas haq për thekut pas ka dol bash mu këthiza, cula e borkut. O, shumë mishë. Po t'ja pa ti kupi del këthiza. Ja, zotri. Ba. Se? Ha? Më ta afru ma nga ta? Jo, bre. Ha? Jo, bre, su ullon në këto. Bre, për qapi bënizme. Mo mos e me fori. Ti hom dresh, që kom të në shpedëm për na i rëplën karika ta. Zoj, nuk ullet kandidati për deputet, kandidati për ministre nuk ullet. Që aty zotri. Qysh ajni orë, që të, ajni orë me karik juva. Normalisht. Ape shë, Ani unë gjë bos, unë gjë po të Ape shë, bob. Këta për ymer, mazvori, menojnë bëthën e vetë, qysh me rahatu, tani menojnë për pëpëll, kur të rahatojnë zuzën mirë, këta që adhere këshyrin pëpëllë që i kanë me dëpë s'konla. A rahatu e gjë? Po. Bu, ta o? Po, qëllë. Po. Unë në kikeret. Si jeni jo zotri? Si po kaloni? Mirë. Si po lodheni? Si par Si po bandirë. lodhni? Vëllohi, lodhë këput për se të maru, më zve. Hajtë bre se nuk ka punë në Kosovë, nuk lodhe të rrajt jek, ne po ankojë se s'ka punë, kënina po lodhe me pi punët. Ajni mirë edhe njëherë, familjen vetë, apo lëdhni, qysh për kalëni, me këtë zgjedhje, me këtë fëshot, apo keni shtire, se i një shtirë të bëhet të rrajtë, të brejtu. Nuk e dia o prezentova. Kush jeti, Gjellio, se po mdo kësh pak si ftyre njëftë me vëllohi. Ha? Po nuk, po më ta në lati semnin. Kush, o Bob. Ha? Falti, zëti qka keti, zëti dresh. A denaj si mëni i tanëshve në vëselës, a i ngelqani. A tim pra i që i vëpke shpuzat në shkëllja që i këno në zvet, mi latë gjamat e ente, vëpke karika, banka se s'kam pas, në qështë të hëngshim vëk, me banka të në kam pas avëllinën e kuzhinës, a i hajni. Për një se e kom pas zonë një herën mal, temin, të predrum. Ta kom pas rrug. Qyk, sakit se, në një dësëve, ti kom pas ra sakit tonë. Kë bisikletit e hupi kontrolën. Se po shona one se po... Ja, re. Ja, sërëzë është po shkoj. Ja, re. Unë. Ja, bre se po shkoj. Jo me qëfar shkume, që veç sa unë. Po, faleminderit shumë se po ta qef mja prezentu dhe pranë programin se e kena partinë e mire. O, ti gjollë. Orda. O, gjollë. Kështë të dashtë me shku krejt. Ja, re, veç po 12 vjetë. Që shë pa tamin partia ju? Partia jonë është partia mare janë tregun Kosovar, është partia BHM. Qysh? BHM. Hëngshëm bëth, veç... Ja, zoj, ju lutëm mos e në qmon e partinë, mos më detyroj me përdorë dhe unë sigurimin dhe i teje, zoj. Ja, Jo, bos të kohë anë disiplinë. Ja, zoj. Këthej me rap shtigurimin. BHM, bëhet mirë. Bëhet mirë. Po, Qa, pa shaj, kanë zaj se bëhet mirë. Atë këmë thonë. Në Zvicërat jem, bazel të rrethë, thamë, po bëjke edhe një par statuja atje, pi që në ndryqima, po bëjke, thamë, në Zvicër shëmije. Kena plan program o zotri, vesh jo fillimesh më kalzo aqë. Pas kanë Shërëm të mund sy. Po. Në ta rremsha një fjallë. Pështyjëm në mje dësëve. Pa. Në me dëstëve. Pa të ty celon, hajde fel. Kalzëm, mas pare, për shka keni nevoj ju si familje, si bashkësi, si katon, për shka keni nevoj mas shumë të këto? Obe, gjollë, shka. Zoj, për shka keni nevoj ju si familje mas shumë të? Cilat janë kërkesat e juja? Vëllojnë që atë që i kina pos para 4 vjetëve, apëden, që atë të njëjtë, që ka u këqijit e vredi qysh, na qesëm slikë. Që atë të njëjtë atë në sens ka ndryzhu, dibidës qysh na ke leon pej mas lufte që ashtu jem pa kë kërpune. Që ta është i veç që ta kikirika jem të e mojë shpirtë dhe ato ndima ja ka njepë në market. Po, bëla. Po më duket, ti je konë edhe para 4 vjetë këtu. Po ngëm gjela. Po jam konë, është të vërtet, nashta muni me m'akuzu se si kam plëcu premtime ta dhe tani në jek. Ja, kam pas arsye, kam një arsye të fort pëse jam sot këto. Para 4 vjeve jam konë qëtër parti, o shumë e vërtet. I kam pas dorë të lidhë, së më kanë në nëso, her kam insistu me infrastrukturën, me pru. Së më kanë lënë, i kam pas dorë, partia huj, a tashti,
Tash të jo, tash e kena partin tonë. Tash të në kofë kësmet, i kena duhet shlirë, në kofë kësmet, me 6 tetor, mi marë zgjedhet, mi fitu, pasi po, edhe kësmet mi o plotësu kërkesat një ka një, edhe ma shumë që kërkoni ju, na kena mi o plotësu. Ata që këmë bo mirë, që të qopin. Ka na bëm breqat gisht më se shil shumë që 3 herë këtu më morë met me mrot lik të Vesh më kalëzoni. Ka erë dhe ti vesh, po du me të veti shka. Kush? A erë dhe për ullë. Po për një farë rrugë e Shka erë? Kana! Po për një farë rrugë e kjo, po ja, ka marrë me i kena një 4 Mercedesa, sigurimi adhe i vëzisin, po një 4 Mercedesa gjipat më dhoja, janë shtrajnë shumë ka 80.000. Nuk hargjojnë ata? Ja, hargjojnë, po për shtetë so shumë. Ajni orë dhe morë nusa... Ja, pa, më falë, Jo. kandidate për Po ministre, kandidate për kryeminist. A mo t'i gjallë ka erë, nuk tronë sy do grëve pa që kaq. Maloj se kam vrejt atë gjipat të mëdhoj, amortizerat e mirë, apo dis nuk e kam vrejt, se po thu, a? Jote, jes që ke vrejt, nuk i ke vrejt. Pasha zëtin me t'kallë drejt traktore jam, Fergusoni lëmë bo. Ja, përse mirë. Me spun, me abuqic, me trap, me ka ketë guma t'i shfrim bandosh që kanë shtramu të sit, qyshëm të ecë mirë për marak, rok, ku t'bjen dhëm, mi disbire, marum. Këto i ki fajet vetë. Pse? Zotri, pse ti del muajn me traktor me Ferguson, O, nuk- të konë të dal me Mercedes me gjip, pse se blen gjipin edhe t'jesionet? Dhe falim mirë shumë, që po shumë me blenjo, ha? Po! Falim mirë shumë që ma shtinë me kujtu, Që dhe? Ha? Që dhe? Që, ja, po për shqet punë është partia. Na në kofë kësmet e kina, është zotim i partisë tonë, është zotim konkret që ku janë dëshmitar ke qytetarë të Kosovës, është zotim i partisë tonë. Asfaltimin e rrugës urgentisht, ta shëthirën në një shok në telefon, ja ushtronë prej Prishtine të tërë, najtë të dera shpis, largoviç pak dorën, dhe të progë. Të tërë, najtë të progë, ja ushtrojmë asfalt. A keni lopë të shpia? Na ja mjelim edhe lopët edhe asfalt love. Prej derë shpis, e të tërë, najtë të zëstoja. Ku e që në tonin kur ti mjelni? A që në pikën E grëmbullu? dorëzojmë, na jo mjelim lopë, ja u hekim plehin, ja dorëzojmë tonë krejt na në kofë kësmet partia jonë, se e kena në plan program këtë punë. Punësimin e kena në plan program punësimin e trive. Po. Me si janë zërë se të shkënzoni, o Bob, ka pja bresiu, pas ka kop një kimi, pas ka mbo se hire. A mos keni të lashe, rastisht, kalzëm ti mu, a mos keni të lashe me rrymë. Jo, mreshim me rrymë, a? Po në ullët shpesh. Thosh zëtë, në një qysh vetë, ka keni të loshe dhe rrymë. Zoj- Shti ha dresje, po shti hovi, një kështu para foshote, se përbo një kaq të mire, kaq të zellshme. Më si arret syt, e se pa shë zëtë, dy vesh të bëj. Ku ke pak ma meshme se dohet të Po, zojë. kja ka kry shkull. Po, kja ka kry bon ka financa menagement. Po, a? A s'punon kërkun kjo, a? Po, ministre e lort e lëbve jëm, që të... A ka punu në i herë kjo? A? Kja po. Po, a? Po, ka pas punu me një market. Ani? Në sektorin e tipia, tekstilit, po nejke, po nuk e majtin shumë. E që në punës kja e shkreta tani, më sukruj, gjele më sukruj. Ka që edhe pak në shta vjenë në ujë. Edhe nga, lohë tani. Ka si... A ka konkuru në e konë shtetë? Ja ka konkuru. Po, a, ani? Ka konkuru, po nuk e praneshin. Po me Konkuru, po më kam pranu, që shtë më kam pranu? Po, ata që ju valla pa konkuru pishtin punë. Ja, që orë zotim, zotëri, po më vjen kesh, e diplomu me tha. Shka ke diplomu edhe njëherë më falë? Bon ka financa dhe menagement 10.0 nëtën mesatore më stort mërzi. Si krejt shqiptar 10.0 e pas edhe ti, shumë E mirë. dy gjemi kam, Po, a? ata 10.2 e kanë pas, të dytë fakultetin e kanë. Pa shumë, ata kanë mësua. Po, jenë në angazhu bashkë. Me kolokciume. Ja, torp I zoj. kam edhe dy gjem, edhe ata kanë kry fakultetin. Po, a? Nëtën mesatore njën e ka pas 10.2, qitri 10.4. Po shkretit, nejse, shkretit, sillu pështillu, sillu këtu pare i kërkun së në gjojshin pun. E di ku kanë gjithë pun? I sa Mustafa që jau qeli që atërë 200.000 venet punës bashkë me thoqin. I qitën, në Ungari kanë gjithë pun. Kanë fjetë në rura, në rasi, vazhdo. me zvet. Mos ju afro. Halojnë të fjetë në përhojme, herë punujnë, herë s'punujnë e gjollë. Shumë është torp për shtetin tonë. Zoj, ti shka është kjo aki? Zënjusht. Po, shka ki qikën, shka ki këta reja, shka ki. Kjo, mas 6 shtetorit, është zotim i partisë tonë, e vjen në kabinet, nuk i nevoj me trokit në derë. Mos trokit në derë, është së zyra jeme, së zyra jote, vjen, e vjen qiken në kabinet. Ministrit je e ponsume, je zyrtare për ashensor në kofë kësmet aty. Që bën para se më punësume na për ujën se do me na ro zhuga. A për shetë që keme. Ata Ja, shkëmë për se Bobe, po se më kanë ljohë. O gjo, lem, veç jem të dosh me punë, Ja. sen si bëj? Ja. Ha? Nuk jem të bëj, kur gjo? Ja, zotri.
Masanena, kalzom në shka keni, a mos keni probleme... Zoj, a keni probleme me kanalizim? O, Boba je mirë, ata bido uj, Bob! Ja, jem dun. Ha, ku? Kujtë shku? Kujtë shku? Ta marrë gjorë, më së më shkon pashtë. Se, në veri si i ko marrë. Je mirë. Pse ti hanë këta Verona, o burë? Për hëgjët ishin të mira. Nije, po shka po të vynë hëgjotë ty, atë ka de gruja që i 10 vjetë? Ua, po mëti. Ua, Po pse pi hanë prana? Ama unë piha se, sa si më konë t'i përdoj që tu, për të ka dhe drejt ujnë së në mojësha, dërësha ujnë, qështë në tesha. Ta shtë ja kom njës me unë stok, kogjo, një 1 metër për gjuj. Po du që ta më kanë diku edhe mua, Te? sa që atje pe gjuj. Oj zoj, o zotri, një gone kandidatën që ko keni plan programën e partisë, mos hinin mohabet të urinë, zotri. Ky ka arë kandidate për para josh, kalzoni nevojat e juja, mos keni nevoj mas pari për rrymë. E ka bo ma herët e boni këtë, tek tire që të. Na kina me opro rrymën. Struj s'kena. Ja është, po, partia jonë ko me opro strujen. Uj s'kena. Ujën kina me opro na kof kësmet të këtër, naj, te lavabori, partia jonë ko me opro, s'keni nevoj as bujler me ble. Heqa? Jo vokim na ujt, partia ko për të tjur me vok ujt, o zëtni. Që? Po, jo vi shamponin keni me shit. Kanalizimin. Jena pore me ble. Tek këtër, naj, që s'pos të vynë shamponin se me sapon lash. Po, Kanalizimin e ki tek këtër, naj, te sholja aty. Na kina me janë rejsh aty, sholën kur çka me dalë për nevoj. Po. S'keni nevoj me janë shu ujt, janë shon partia ujin. Mirë. Mirë. Mos harrani. Ta hret bobës kush jeb, i mërë. Po, valla se, atë ka dhe drejt. Jo që nej sen. Amo ka njëherë, kër po qesë ujtë ftëf, në dorë, tu dosh me morë të arret, po mbje dora gërq, po mbje që shto minë, zi që pe drejtaj. Po, Shpesh mbje gërq. Partia dhe Su po ma të hret. edhe ta hretin partia jonë e ka për detyrë është zotim i partisë tonë. Krejt shërbimet ko me o kry partia. Po s'pa, që nësi jabë zë, që be berja do ujë se tu full që shto për popull, të është palës plan programin, ju naj ujë, do ujë berja. Nuk ko që 4 jovë unoll, por para 4 të një 3 pika edhe unoll a 5. Alim shaja ti, se po më imë, qashtë, asta pagu, rehen shpinë. Hej, po, pse? Alim, bënorit berja, bënorit dhe. Me dënë të të bunorit e kjena, të mirë, të aknosh mullokin e borë, ku ti ftoft, dhe në kësi me këfë, që në zërë shumë të nërë, që të ishëroj zotë që shtëpia. O zoj, ata ujtë ftoft, ata ujtë bunorit e pinë për veti. Po, një apim, po. Po zotri, unë jam kryetar për ministr, kryetar për kryeministr. Na, nuk pim ujë që shpinë jo qytetarë të Anja, po dënë kësë të razu. Jo, zot, oj zoj. Rasaj. Se kina e rakit molë, sa dhe da ti pjek me gjynë në kofës e rakit molë. Jo, gjallën shpitur nuk jetë harami. Zbajgoj raki. Haram? Po pra. Jo, për haram bëma mu, ti shkote me rason epi. Jo, ti be nuk ki fajtë të. Uabë, se ju një mësu ju haram. Ju halal zëni me punu, se për haram ja koni nonën. Për shta e këni qitë poplin dhe rejtë që të Anë hajtë që nej Red Bull, anë dishka pjetë shtrajnë, ta shako 2 euro gjyse për pjetë. Se pinë edhe sigurimit i vinë. Gjo, e kina pi ma heret Red A Bulla. pe dënë se që të bën me kra, ana një që Nuk ka Red Bulla. A i gori i të boa? Nas jem të posu i mullosh që 5 javë diti për bëna i gori me neve Red Bull, unë e pës në market i kom posë njërë të tem shien si ati Red Bullit. Edhe kom një për ta. Shka me prunë e sëndë? Me nuk kite di qka. Rasoj, po thëma, po do nëse kësë të rëzum kena. Shka kësë të Da shuj të rëshive, i kena shti që tash. A nuk e din shka rasoja? Po, e ka dit. Po, ku me dit, ku me dit që këta e mushin porkin veç as i vena. Po, po shije. Dhe mi honk një dreshin gjysë notës. Po shije që e Tu pi vena. Që shu ka shpartaku pulla. Ja për pi kigjit e kam kena hongër kigja shumë me kënasi. A kishin pasi e? Ja për për ditë mirë shumë. Nejse, si do që tjetë? Vena, Let të përfundon vena ujit. që e ke një lajmë që i kishin pi 200 kila. Po një me? Po bre, Atje në pëdrëm, në veca, ku pe mojshe. Sabor ka i kini. Ja pa jesë ankonja 28.000 euro vena kena pisë është aja kërgjo. Korgjoj, nas pa kena puk me hongër. Po bërë unë e poplën të thotë, hish për se lagni. Pra, mos harroni, me 6 tetor, Po, delin zgjedhje. po e mirë të kake. Po e mirë të kake për kryetar. E votoni, po prana, e votoni parti BHM, bëhet mirë kandidati numër 18 jam une, ma shqit një votën mu edhe çdo gjë të tjetë U bon, në rregull me me gjatë. Që këmë u bo mirë. Që shfarë premtime në dha, kom ja bo ato, kom ja bo ato. Këse ju në për të puthi pak. Ja pak po. Ja pak. Po, veç pak va gjollë. O ti, ata puthi veç
I lopën e vishit. O, zotri, se shkova mos bëhej gore. Nuk e po them kështu. Po, bepeshe, që shvrehet 2 rakacit që him partik, që ja frizura, ke vizlim për shtu. Hej, shkova. Po, ti ministrë, ja pas ke harru shtiket. Ti në me shka marë, ditën e zgjedhjeve do të marë mi u marë me O, kjerë. ju be vina, na mësuna tje, kësa gjallë, po. Për gazep na kim falë që për tasi veç e pas ke arru një tiket pa të ollave për mas. I ka marë visa për marë në foshatë. A kimi këthuja peta? Dosh, ndëm, qëre gjallë? A bon më kalzu më për fund. Unë e di që pi dy këja, e ka që të farë... Mës ma përmen. Po të po ani unë, që të gishtin, që këtë gishtin do të thëtë dishka. Që këtë gishtin, është... Që këtë gishtin e fynë pëpën. Dhe që këja, dhe me këja ka unë nuk këtë në tonë, për di ato, këmë ditë për vokë të boqë. Që ta dy i kolli dy këja, qëre? Me të rrasë në 2 sëtë, me të nëzirë sëtë. Ale unë që aty bezdi, dishka po banë që shtu me grushta, a i fatë milime për thëtë bashkë, të tonë bashkë, që di ku Ska po të intereson me ditë? E ti, Simboli jonë. tu, simboli ju. Tina me votu që shmja bo. Që shukini ju? Tetor, vini e votoni partinë BHM, A keni e me gisht votoni ju? kandidatin numër 18, e votoni partinë tonë, simboli i partisë tonë, do t'jetë gishti kështu gjithmonë. Për popull, për ju, për të ardhmen tonë. Që kuja? Po. Aha. Qështu? Bjesën po ta japë edhe une, bashkë me qikin tem, kësmet, kena me të vëtu kësmet edhe nëllë. Në atë dytë, bashkë edhe. Ta që kujna kena me bo. BHM, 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 Këtë më stani në tajki. Tu, BHM. që ka jeme. Që shpeshë. Si vjetë kena mu knoqë. Ne, po, që shta. Ne, anite që shta, tha. Që shkallëzoj kësha ka me bo, thëke. Anite që fjeni, si me thonë, tha. Për bjes, na nuk kena si parti tjera. Si bojnë, si rajnë, si këthej. Pa na nuk kena mi ullon me bo më cirë. Kena mi që procesë dhe i në fond. A nive. Unë ti besti këfa kuko për mu, shko mu, men. Adria. Qa, unë kule se e me muna? Uje, për parë mi kështë ja i mirë mëre. Pa ti se këta si zerë bosa në zgjedhje dhe pjezdidat për të kësë dolin. Ti besti këfa këta e në shëjton të hinë trup. Që shuminja, përse? Si e gjenë jem ta? Të për njëre. Le ka drim po për qita BHM-ja. Oh, ti besti që keme s'ka hajnë ta. I sholla po mojnë që më të bëhë të nësan. Që ke BHM-ja. Mas mirë, ti ka betëro ty për mas, me që BHM. Se ju besën. Boba më mësu. Sta heri mule më quë. Haje, se nështë ta të rritët hujgjuti e gjunë. Dhe i të zidi aty në qena. Për të nështë të ti morde. Shkura. Dil mledh njerëz, dil. O, hajde një pash. Hajde, mos harro numër 18, në prif të mora, hajde, sukses. Mos harro numër 18. Ashtu, bravo. Ka dole, me shmeren, se këtë janë kandidatun. Këtë ka dole, ka të vinë, i marrë me të mirë. Ka dole më shkellën bëdhe, di. Mos harro numër 18. Më rëndësi, proceset më shku mirë, që ashtu. Këshërë ka televizionin ka mirë, që ashtu, hec! Votën kështë e paraj me bëtë. O, hajde zoj, ato hek zhuga. Hajde, sukses. Që shia e mirë, ata shpën pëll, po. Ra numër 18. Sukses. Mos pa hesë ma qite që të kra, që dhenit. Fotografoni votat, fotografoni se i merë një paret mas mëmë. Pëse unë e pas në vëtu ma heret, mëre? Dhe mos e tjerë halë, mos e ba fort e menshme, voto dhe një herë, s'ka dhe, hes. Hajde. Perit, rriqtë ama fletën. Pritëm që tu, kur të kryu në adin, të shti këtë vëtë, të fotografëm si këtë politikanë. Rriqtë që të njerë, qështë, o djollim, o ta hongsha djollin. O, kjo është i mirë po babën e ka peski. Hajde. Të një ju, nëse po shjora, Numër 18, mos haro numër 18 kandidat. Qëre? Hajde. Qëre? Qështë, rajden. Merë, fotografëm, qa, fotografëm. Hajde zë. Apo më zënë mirë krejtë, bro?
Hajt froni, herë! Hec, marrë, hec, shkilja. Bërë tjetër. Hajde kandidat tjerë, hajde me duar turkiqit i presim të gjithë. Oh, hajde va! Dashami. Oh, bravo, mos A harro. këtu tu ka ke? Numër 18, mos harro. 18. Edhe kështu. Po ta bëj kismet, më hajti. Ajo liu. A? Le të njërtimin, Po mëre? ishna kartën. Ja. Tash i thëna litë nëftim. Qebot. I rije e kom dzirë milimetrit që kësi. Hajde. Me dhone mëzoa? O të gjallë. Veç pak se po më do këtë. Le, mos ma. Po. Më që kjo hamdia baba e mo? Që 25 vjetë o dek, o të gjallë, që shme me pas ka votu këj, kure e me votu, pëse më nuk më kalëzu, ta kësha po, që 25 vjetë nuk e kom po. Po për se soj dek mi voton të po e mos u baj me shumë, mos harro numër 18, hajde. Më rëndësi proceset më shku mirë, procesi zjedhe më shku mirë, hajde. Kejtë votojnë për thu që shtu a? Po, hec ti, hec. Hajde, qështu. Kë ki ato? Hajde. Kë ki ato me bo pis? S'ka votu kjo më herë. Ha? Ku api vjeni ra? Ty bes po kena uj me shka me morë, ta hret, hiq. Po. Qashtë. Heben, kuna mja qitë. Numër 18. Po. Më stanin, për tyje. Hajde, sukses. Tu do të pëlqua? Po, sukses. Qashtë. Hajde mos e vëmë. Shala veç për të mirë fitojnë, a përparojnë. Po, hajde. Hec, hajde. Për të mirë, ba. Pasja më shkallën bëllëve, hec e shumë. Së bëmë Hec më shën? dilë për jashtë. Hec më dilë për jashtë, a shite votën, hec dilë për jashtë. Hec më dilë për jashtë, mos më shërda. Hec dilë për jashtë. Sa janë? 50.000 janë qëto, tu i nëmru është pare. Mira po lëdhe. Për hajrë që ja u kom pruqit gëvlem për zyre të re Vesh pak, këtina. mos ma leka me himajna në zyre, zotni. Përshindetje, urime. Urime, Shala veç për të mirë. Po kena me shku veç pak Do më reketë, do? te ministri, të na njaj, edhe na një me konë shpitona i. Me ty u kona, po të këjtët që na u pat në luj, që së pat alo, që ka të rjollë. Orno, vesh ka po të ne? Aja mirë, që shia e lëllë, Orno. ngëm, Gëvlenin. që i konë të na, e di para zjedhën. Po, shka. So që votona 18, Shka, votona Po, kina 18. votu, Hëmë, Po, shka. e që na ki pas primtu uj, Po, shka. hamomin, s'ka uj. Na ki primtu rrugë, asfalt, të na unë, të të dira burit, na përleshin ato jetë s'ka, na ki primtu struja punonit ka 5-6 has po vjen, Hec bërë delon për jashtë, këtë na ki primtu, këtë edhe s'ku gjo s'ka, për s'ka më na i bo qorën. a po të këjtët që të kum kallëzu që e kum kry fakultetin, ale veç pak. A e din, bon ka financa dhe menaxhment që më thako me të bo zyrtorët lort ta shënsërve, ta shinë orë për punë se po shallojnë dhe shëmune, A po të bën të kallëzoj drejt. Pak po nësu me bërhik, largo më mësë më shërda veç O pak. gjoj, Qysh, këtë bre? ta qitë votën, ta kum qitë votën, ju marrë këtu, e këna shti votën, ta kum qitë votën, ku tash? Plus Vaj kina bos. pështirë të përdit bëmë e... Jo, mos i le, largo. Jo. Atë ku më thonë bre Bob të votojna një politikan tjetër më të mirë. Ka me votuj, Naj, s'ka. nështë ja kishu po Ka me ojnë. votu njej, këtë janë, ka me votu. Një mot për zëte. Si na kej, jo. Qysh si në Ka këtë? dhe të mirë, ko. Qysh, apo ne vesti që ati me dollë, bre? O nuk shkaj te kretori, nuk shkaj. Vesti që të putu me dollë. Ngari për shapi u thamë dhe popull. Le, veç flor, le veç pa. Me si hani bre fore qështu. Unë e hongra, po juve ju lutna, mush në men, se këta 4 vjetë, një mujt dit, na lusin 4 vjetë na i trusin. Qëre edhe këtë ta qërët jënë një mut, kish pas do njënë në pazar bocit. Edhe afruat njënë të shë një kazan plet, me njëri juve plet mut e kish pas i thot, sa e ki mutin 5 marka, ka 5 euro kilën. Matë pa një kilën, matë mirë, thot, o, ti zot një, shtire dorën zgedhë fund të kryt, mut është taj. Edhe këta një mut jënë bek, pisat një herë. Flor, Mos të më shty. shinje. Haram të kë fejt për fejt që kë gëvjen. Del për jashtë. Del që keme, dhe që më të doa për shku të shaj, atë jo. Shumë, mos më shty që është të muaj, që ditë, o, kuku në. O, bëllë gjonë, o, pësa ka të uve. O, nalo gjonë, nalo, o, qalu, o, më kilove, ljop. Ja, s'ka kilav. Qo, veç pa.
Habi baraktori, që gjilekori, po të mos shtyra në plesnit hajtëve. Qeshtu? Ja, kur zho. A peshe? Po, A kam thonë që bëhet mirë? po ke thonë be gjallë që bëhet mirë, po ku e mirë? Jo, kam thonë bëhet mirë, po kam thonë bëhet mirë për mu, e jo për ju poplin. Ma? Jo, po ishala. Shkum. Po, a? Po ish. Në juve, po bëj ka mirë për juve, jo për poplin, a? Po, po. Shka po s'bëth është ta? Po, Ti ka strave që më qelë shumë i gru shta. Dhe jesh! Edhe ti mëre, pa cëllë mëre. Tutën për shkrebzët. Pisat njerë, që fa politikona mund të kime? Birë, A? a keme vëtua? Që 4 javë palo, zini bes mërat protesta janë të bo. U qyshja, i shkuna sa. Pirë koki? Për tashmo, shka bëj me hëgjëtën? është partia BHM. Qyshja i bjen kjo bëm hangsh bëdh, garan. Ja, zoj, mos e në qmoni partinë tonë, zoj, zotri, kena vizion, zotri, kena perspektiv për të ardhmen, kena vizion për rinin. Sa po kjeshe për vjë? Ku pa o ke konkurs? Konkurej ke? Nasim. Shka i ka thonë? Se në shta vjenë në ujë. A? Kur me ka në zyre jote, vjen e bjen nusën a shike në shka e ki këta? Ha? Një me bo pëthu edhe që ta kanë diku. Mere pak, mere. Jo, zotri. Edhe të unë kanë diku në qatë jepe shëj.